Lideri i lidhjes së socialdemokratëve të Vojvodinës, Nenad Çanak, nuk preqë Serbia ta njohë pavarësinë e Kosovës. Ndryshimet në administratën amerikane japin optimizëm që procesi i dialogut mes Kosovës dhe Serbisë mund të vazhdojë më shpejt. Por unë përsëris se nuk shoh një marrëveshje brenda vitit të ardhshëm mes palëve. Unë pres që ky proces së paku të zgjas derisa të janë zgjedhjet presidenciale në Serbi, që do të mbahen pas 2 vitesh. Unë mendoj që Serbia kur nuk do të njohë pavarësinë e Kosovës. Ata mund të bashkëpunojnë e të dialogojnë, por asë si të njohin Kosovën si shtet të pavarur. Çanak thot se disa herë ka ngritur zërin në parlamentin serb që të zbulohen varrezat masive. Kur unë isha deputet në parlamentin e Serbis, 18 vite më parë, e kam ngritur disa herë çështjen e varrezave masive. Ishin 16 sosh, por liderët e tjerë hezitonin të flisnin për këtë temë, sepse kishin frikë se askush nuk do të vinte të investonte në Serbi, ku janë të fshehura trupat të njerëzve. Unë isha të merruar kur i dëgjova këto arsye që u dhanë, që të mos zbulohej se ku janë trupat. Autoritetet serbe e din mirë se ku fshihen trupat e shqiptarëve, por mungon vullneti politik për t'i treguar. Sipas Çanak, do të ishte mirë për Kosovën që të zbardhen krimet e luftës dhe se kjo do ndihmonte edhe në përmirësim të imazhit. Unë kam qenë kundër tribunaleve ndërkombëtare, për mua rruga e duhur do të ishte që gjykatat vendore t'i dënonin krimet e luftës, por fatkeqësisht kjo nuk ka ndodhur. Kjo do të kishte ndihmuar edhe më shumë në demokratizimin e vendeve tona. Është shumë e rëndësishme që të zbulohen krimet e luftës dhe nga pala serbe edhe nga pala kosovare. Kushdo që i ka bërë krime ndaj civileve duhet të dënohet. Natyrisht që propaganda e regjimit të Miloševićit ishte e madhe, ku vazhdimisht dëgjonim se serbët civil po keqtrajtoheshin. Ishin të egzageruara, por nuk duhet të mohojmë që ka pasur edhe serb civil të vrarë. Fati tyre është mirë të zbardhet.